Përshëndetje të nderuar shikues, juroj mirëseardhjen në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra kundër të tjera sot do të ndiqni. Sezoni veror turistik i këtij viti është vlerësuar nga Sipërmarrësit Gjirokastrit. Ata thonë se aktivitetet e larmishme të organizuara nga bashkia, por edhe bashkëpunimet e operatorëve turistik vijojnë të sjellin grupe vizitorësh vendase të huaj, çka po ndikon në ekonominë e tyre. Ti duhet ta dish është formati më i ri që do t'i shtohet së shpejti programacionit të gigantit mediatik shqiptar RTS. Ky format i pa aplikuar ndonjëherë në ekranet shqiptare, pikërisht për shkak të karakteristikës, synon gjithë përfshirjen për të gjithë familjen. Ndërkohë në RTS kanë nisur audicionet për të gjithë ata që duan të bëhen pjesë e këtij formati. Regjistrimet vijojnë të jenë të hapura pranë liceut artistik Fejmi Ibrahimi në Gjirokastër. Nga drejtoria e kësaj shkolle bëhet e ditur se gjithçka është gati për nisjen mbar të vitit të ri mësimor, ku për lëndët e specialitetit do të punohet me plane lëndore të reja. Tradita e zajireve të dimrit vijon të trashëgohet ende te shtëpitë të dropullite. Vasilo Qiriako, edhe pse në moshë të tretë, ka ditur të mbaj këtë traditë gjallë që gjyshja dhe mamaja e saj ja mësuan. Ajo tregon se tranaja dhe petët e thata janë produkte që nuk kanë munguar asnjëherë në shtëpinë e saj. Ju njohim tani më gjerësisht. Sezoni veror turistik i këtij viti është vlerësuar nga Sipërmarrësit Gjirokastrit. Ata thonë se aktivitetet e larmishme të organizuara nga bashkia, por edhe bashkëpunimet e operatorëve turistik, vijojnë të sjellin grupe vizitorësh vendas dhe të huaj, çka po ndikon në ekonominë e tyre. Pjesë e turizmit të suksesshëm të Gjirokastrës kanë qenë edhe aktivitetet e zhvilluara nga Bashkia Gjirokastër, të cilat kanë gjallëruar mbrëmjet dhe jo vetëm në pazarin e gurt, duke bërë atë akoma edhe më tërheqës për turistët nga e gjithë bota. Bizneset që ushtrojnë aktivitetin e tyre në zonën muzeale vlerësojnë këto nisma dhe pohojnë se kanë ndikuar së tepërmi në rritjen e punës së tyre. Që nga muaj korik ka filluar një lëvizje me turistë shumë, me vëndat shumë, një gjë e mire që nuk është bërë tjetër, janë bërë aktivitetet. Aktivitetet e shumë ta i ka dhënë një zhvillim shumë të mirë pazarit. Thonë që është një vënd shumë i bukur dhe me aktivitetet shumë të mira. Ka shumë turistë që i kjo se vinë herë vetë, bjen dhe familjet, bjen të gjithë njerëzit të njohurit, qokët e mitë. Sezoni si vjetë turistik është shumë i sukses. Ka shumë turista italian dhe spanjol. Deri tani ka ecur shumë mirë Gjirokastra me këtë ecuri që ka. Po thuaj se jemi në pikun e sezonit turistik në Gjirokastër dhe shohim një fluks të madh turista që vijnë nga të gjitha anët e botës. Dhe të gjithë janë të interesuar për gatimet tradicionale të Gjirokastër. Ndoshta ndikon edhe rruga që u bë Kardiq Saran. Themi se do të ketë një fluks akoma më të madh në krahasim me vitet që kanë kaluar. Pushti ishte me shumë lëvizje vizit lart, krahasuar edhe me vitet e tjera. Këtë vit na kanë ardhur shumë italian, sepse vit dhe par vit në fakt nga pandemia nuk ishte dhe ata konsumojnë gjithë shumë edhe e shijojnë qytetin e rinë gjatë. Pëlqejnë këto lokalet e vogla që ofrojnë vërtet pjata tradicionale, ndërkohë ne ofrojmë dhe klasa gatimi. Në fakt ata vinë në kuzhinë dhe gatuajmë së bashku disa receta që janë tipike të Gjirokastrës, si osat apo qifqit. Edhe aty është një tjetër anë shumë e veçantë që ata kënaqen. Me super fuks. Pasaj shumë turista spanjol, italian, holandez, francez. Në mishë po maroj parkimi dhe bypassi, besoj dhe shpëtojmë nga problemet, se është frimari dhe parkimi. Qytetë dhe me është nga më të bukri që këtë shkojnë në Shqipëri. Edhe me nga aktivitete shumë, biles ka filluar dhe një që është koncerti 2, 3, 4 dhe 5, ka filluar panëtimet dhe me dhe në kërkesat dhe me dhe. Që besoj dhe këtë fundjavën, nuk dhe këtë dhe një rukat. Ka patur një boom turistash që kanë qenë shumë të interesuar për të vizituar Gjirokastrën, një nga qytetet që preferohet më shumë në Shqipëri përsa i përket turizmit. Në eksperiencën e tyre kanë ndihmuar shumë dhe aktivitetet që ata kanë gjetur në qytet gjatë mbrëmjeve, pothuajse çdo natë ishin aktivitete të ndryshme që ndihmonin shumë turistin për të kaluar sa më mirë. Ky trend do vazhdoi dhe gjatë muajit shtator dhe tetor, biles akoma më shumë do ketë në këto muaj. Gjerë në 29 orë Gjirokastra do gumëzhin nga turistët. Këtë vit dominonin spanjollët. Gushti ka italian dhe francez, po këtë vit ka dominuar Spanja gjatë gjithë muajve të sezonit turistik.
vitin që vjen Gjirokastra do jetë ndryshe totalisht. Po të hapet çështja e çerçisit parkimi dhe bypassi që po ndërtohet, Gjirokastra do jetë tjetër dhe mezi po e pres seriozisht të shikojë ndryshimin që do ketë vërtet qyteti. Këtë vit ka pasur një rritje të jashtëzakonshme të turistave, e kanë vizituar jashtëmase shumë holandez, francez, gjerman, por kanë pasur edhe një rritje shumë të madhe të spanjollëve që nuk e kanë pritur. Kemi pasur një rritje goxha të kënaqshme edhe të shqiptarve dhe nga jashtë, edhe nga këto pjesa e aktiviteteve. Por në qoftë se është në fundjavë, ne ju paraprim, ju themi që sot ka aktivitete ose ndoshta ka dhe pjesa e jetës së natës që mos të shqetësohen dhe nga muzika, dhe ata janë të kënaqur sepse thonë e vin për jetë. Ju pëlqen gjallëria në qytet. Nga janari i këtij viti e deri në muajin gusht, Gjirokastra është vizituar nga 90.000 turistë vendas dhe të huaj. Ti duhet ta dish, është formati më i ri që do t'i shtohet së shpejti programacionit gigantit mediatik RTS. Ky format i pa aplikuar ndonjëherë në ekranet shqiptare pikërisht për shkak të karakteristikës synon gjithë përfshirjen e familjes. Ndërkohë në RTS kanë nisur audicionet për të gjithë ata që duan të bëhen pjesë e këtij formati. Rrjetet sociale. Ke postuar një foto nga udhëtimi yt i fundit? Poston diçka në rrjetet sociale? Foto nga një udhëtim në mal apo det? Një recetë të shijshme gatimi? Një këngë që të pëlqen apo kopertinën e një libri? Të gjitha këto postime të tuat mund të bëhen objekti një quizi, ku ti mund të pyetesh dhe përgjigjesh për t'treguar se çfarë di më shumë, fiks mbi ato që ke postuar dhe të fitosh edhe para. Ti duhet ta dish, titullohet quizi më i ri në Shqipëri, që pritet të nisë shpejti në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar. Si një format i pa aplikuar ndonjëherë në vendin tonë, pikërisht për shkak të karakteristikës së atyre dijeve me vlerë informuese, edukuese që postohen në rrjetet sociale. Është një quiz show i ri i cili përmbush të gjitha nevojat dhe interesat e publikut, është i bazuar mbi postimet në rrjetet sociale, prej të cilve gjenerohen pyetje që konkurentët duhet i dinë, sepse janë ata që kanë krijuar atë eksperiencë, kanë shkuar në ato vende që kanë postuar, apo kanë realizuar një video, apo kanë postuar një ushqim të caktuar që ka lidhje me një kulturë, apo ka lidhje me një eksperiencë të tyre. Është shumë edukativ dhe për audiencën, sepse përmes postimeve, përmes interesave të konkurentëve, merren shumë informacione të cilat krijojnë kulturë, informacione të cilat krijojnë edukim, kim rrisin interesin e publikut gjerë. Për shembull, mund të pyetet për një udhim që ai ka bërë në dërmi apo në një vend tjetër të në theth, ku mund të pyetet për shembull se çfarë gatimi tradicional ka konsumuar atje apo çfarë ka një element nga fotot që ai ka marrë, si quhet një gjiri ku ai ka hedhur një foto. Janë tre konkurrent në katër raunde pyetjesh, të cilët eliminohen njëri pas tjetrit dhe konkurrenti i fundit është fitues. Ku jeni bazuar të ndërtosh një quiz mbi postimet në rrjetet sociale? Keni parë një format diku? Është një format i cili është format i patentës njohur Armoza, të cilin ne e kemi blerë, dhe është rrisi jo vetëm për vendin tëm, por për të gjitha vendet që janë duke aplikuar tashmë. Me që quizi ti duhet të dish do të jetë në oraret më të ndjekura të mbrëmjes. Organizatorët synojnë që ai të jetë sa më gjithë përfshirës për gjithë familjen. Programi Quiz Show do jetë prime time, do jetë në një fash ku e gjithë familja është duke na ndjekur. Është një program i cili i përgjigjet interesave të gjithë familjes, ku familja vet mund të ndërveprojë përmes pyetjeve që ne bëjmë dhe ata të jenë konkurrenti po quizit përmes pyetjeve që i drejtohen konkurrentëve. Pyetjet janë shumë argëtuese, pyetjet janë relativisht shumë të thjeshta. Ndërkohë në Radio Televizionin Shqiptar ka nisur audicionet për të gjithë ata që duan të bëhen pjesë e quizit Ti duhet të dish. Ju lutem që ose doni të jeni pjesë e quizit, na ndiqni dhe na shkruani në rrjetet tona sociale Ti duhet të dish. Instagram, Facebook, Twitter. Regjistrimet vijojnë të jenë të hapura pran liceut artistik Fejmi Ibrahimi në Gjirokastër. Nga drejtoria e kësaj shkolle bëhet e ditur se gjithçka është gati për nisjen mbar të vitit të ri mësimor, ku për lëndët e specialitetit do të punohet me plane lëndore të reja. Liceu artistik Fejmi Ibrahimi, shkolla që përgatit artistët e së ardhmes, është gati të mirëpresë nxënësit më 12 shtator, pavarësisht në një problematike që shpresohet i jepet zgjidhje gjatë kësaj periude. Drejtori shkollës, Bujar Dudumi, thotë se edhe mësuesit janë duke përgatitur planet lëndore pasi për lëndët e specialitetit do të punohet me planet reja.
Për këtë vit shkollor në institucionin tonë arsimor jemi duke punuar intensivisht të gjithë mësuesit janë të angazhuar në dy drejtime kryesore, përgatitja e infrastrukturës shkollore, e ambienteve, ateljeve, sigurisht pa lënë më njën këtu edhe bazën materiale që është kaqe e nevojshme për funksionin normal të kësaj shkolle, por këtu sigurisht që kemi vështirësi sepse janë jo vetëm veglat muzikore, pianot dhe instrumentat e tjerë muzikore të cilët duhen vajtë në vite pa u ajornuar, pa u akorduar dhe pa u... por ngelemi me shpresën se dhe me ndihmën e institucioneve përkatëse ne do të arrim që në kohë të bëjmë të mundur që këto vegla muzikore të jenë gati për fillimin e vitit të ri mësimor. E njëta gjithë dhe në degën e arteve figurative, jemi duke përgatitur ateljet me gjithë bazën e nevojshme për një veprimtari normale gjatë vitit mësimor. Sigurisht që pjesa tjetër, po aqe e rëndësishme në mos më, është angazhimi maksimal i mësuesve për përgatitjen e bazuar në legislacionin arsimor në fuqi për përgatitjen e planeve lëndore, sepse këtë vit shkollor në institucionin ton për lëndët e specialitetit do të punojmë me planet e reja mësimore, kështu që mësuesit janë po punojnë intensivisht jo vetëm për zbërtimin e tyre, por për hartimin e planeve lëndore konform legislacionit në fuqi. Përsa u përket regjistrimeve, ato shihen të kënaqshme nga drejtuesit, të cilët u bëjnë thirrje atyre nxënësve që ende nuk kanë vendosur se ku do të ndjekin studimet e mesme, ta zgjedhin liceun artistik. Deri tani, interesimi ka qenë i kënaqshëm, janë të regjistruar 12 nxënës, por ne presim akoma dhe jemi duke pritur që ky numër të rritet, sigurisht që duke parë atë që ka ofron kjo shkollë për këta të rinj, ne ju bëjmë thirrje të rinjve që të vinë sepse është një shkollë e cila ju siguron një të ardhme të mirë për veten e tyre. Për këtë vit shkollor nga liceun artistik kanë fituar të drejtën dhe konkurset për vazhdimin e studimeve të larta në Universitetin e Arteve të Bukura në Tiranë, tre nxënës, por sigurisht që ne presim që edhe nxënësit e tjerë të fitojnë dhe numri i tyre të jetë shumë më i lartë për ndjekjen e studimeve të larta edhe në universitetet e tjera, të qoftë ato private apo publike, sepse është një gjë e ditur që kjo shkollë nuk të kufizon thjesht për të ardhur thjesht në Universitetin e Arteve të Bukura, por nxënësit që përfundojnë këtë shkollë kanë të drejtën të frekuentojnë çfarëdo lloj universiteti të brenda dhe jashtë vendit. Liceu Artistik Fejmë Ibrahimi, me angazhimin e mësuesve dhe nxënësve së bashku, i ka dhënë Gjirokastrës, e jo vetëm, gjallërinë e jetën kulturore përmes një kalendari të përvitshëm të aktiviteteve. Tradita e zajireve të dimrit vijon të trashigohet ende në familjet dropullite. Vasilo Qiriako, edhe pse në mosh të tretë, ka ditur të mbaj këtë tradit gjallë që gjyshja dhe mamaja e saj i amësuan. Ajo tregon se tranaja dhe petët e thata janë produkte që nuk kanë munguar asnjëherë në shtëpinë e saj. Fillimi i sezonit të vjeshtës i gjen familje dropullite të përgatitura me zahiret e dimrit. Janë disa produkte për të cilat anvisa dropullite kanë punuar gjatë verës për t'i siguruar ato. Ndër këto produkte, Vasilo Qiriako nga fshati Dervician dhe çon trahanan, petët e thata e të tjerë. Në krahina të ndryshme, ka dhe tradita të ndryshme. Si për shembull, të flasim për trahanan. Disa krahina e bëjnë me qumësht të ëmbël edhe me gjalpë. Disa krahina e bëjnë me kosë. Disa krahina e bëjnë me lëngë domate ose me lëngë mishi. Kurse neve në dropull, si tradit, ka qenë dhe është akoma sot, e bëjmë me qumësht të ëmbël edhe me gjalpë. Në qëfar periude zihet trahanaja? Periuda e trahanas është sa fillon vera. Në fund të qershorit, në korik, në përgjithësi e bëjmë në korik.
gjithmonë kam bërë për shtëpinë time dhe për njerëzit e mi. Shumë herë bëjmë edhe peta. Për çfarë përdoren këto peta? Petat përdoren, janë më të mira se makaronat. E përdorim si gjell. Kur të duash, do në drek, do në darkë, është një gjellë shumë e shishme, shumë me cilësi. Këtu kemi patirxhane turshi, të cilën e përdorim për salata domate. Kemi dhe salcën e domates që përdoret gjithmonë. Në çdo gjellë që do bëjmë, do hedhim salcë domate. Dhe këtë e kam bërë vetë. Kjo traditë në zonën e Dropullit ruhet prej vitesh nga anvisa Dropullite. Gatime tradicionale në Dropull që i ruajmë me fanatizëm janë birekët, janë ato si që i bëjmë me lakra, me miell misri, shapkat, me miell misri edhe me lakra. Janë pitet që bëjmë. Tani të them të vërtetën, duan t'i blenë të gatshme. Disa duan të gatshme, disa kanë... Duan që t'i bëjnë vetë, po duhet të tërë të mësojnë të bëjnë vetë njëherë në shtëpi, se në shtëpin do t'a bësh çdo gjë kur e do, breziri do t'i ruaj dhe aji, se neve nënat, kur gatua i them, hajde këtu moj Vasiliqi, moj Krisavji, sot do bëjmë bukën e dasmës, hajde të mësoni dhe juve t'a dini, se ashtu kam mësuar dhe unë. Kanë dëshirë shumë. Dhe për gatimet kanë dëshire dhe për çdo gjë që u them. Vasilua pohon se në Dervicjan, gjatë kësaj periudhe, ka pasur një numër të lartë vizitorësh, të cilët përveç aseteve turistike që vizitojnë këtu, shprehin interes edhe për të provuar gatimet tradicionale. Turizmi është zhvilluar shumë, shikoj unë që vinë lloj-lloj turista dhe i pjesim, nga jeti, jam në Greqia, jam në Franca, jam në... Në Gjermania vinë lloj-lloj turizme dhe neve në i mikpresim. I themi ajdeni për një kafe, për një raki dhe përpiqemi me çdo lloj mënyre që turizmi të zhvillohet sa më shumë. Dhe këto gjellëra tradicionale u pëlqejnë shumë turistëve që vinë këtu. Vasilua pohon se kjo traditë kryesisht ruhet nga moshat e vjetra, ndërsa ka një apel për gjithë të rinjtë. Fjala ime për brezin e ri është që mos e lënë traditën të humbasi. Se është një gjë e ndershme, një gjë që na ka nderuar gjithë jetën, një mikëpritje edhe një gjë shumë e mirë që duhet të jetë në brez të brezave. Mos humbasi kur, se kjo është jeta dhe kjo duhet që njeriu të jetë gjithmonë në sinoret e jetës. Sitet arkeologjike dhe gjithë lugina e Drinos po kthehen në destinacione për vizitor vendas dhe të huaj. Vetëm në sezonin veror, Parku Antik i Antigones ka mirëpritur mbi 2000 turist, ku pjesa më e madhe e vizitonin për herë të parë. Siti arkeologjike Antigonas dhe gjithë rajoni jugor për rreth po kthehen në atraksion të rëndësishëm të turizmit historik dhe kulturor. Sipas të dhënave nga drejtues të këtij siti të rëndësishëm antik, numri vizitorëve vendas e i turistëve të huaj ka pësuar një rritje të ndjeshme krahasuar me të njëjtin periudhë të një viti më parë, duke shënuar gati mbi 2000 turistë. Eventet kulturore, plotësimi sinjalistikës dhe risitë reja të gërmimeve arkeologjike mbeten një impakt më vete për vizitueshmëri në Parkun Antik të Antigonas. Viti 2022 pothuaj se ka diçka të re për të thënë edhe në këtë intervistë. Parku arkeologjik për herë të parë ka shifrën rreth 2000 vizitorë krahasuar me vitet e mëparshme, duke pasur parasysh edhe dy vitet e pandemisë. Nuk mund të them se ky vrap i nisur do të stopoj këtu, por është një lajm i mirë sepse vizitor nga e gjithë Evropa pothuajse kanë mbritur në Antigone, çdo ditë ka vizitor. Kjo fal mënyrës së organizimit nëpërmjet promovimit me aktivitete të ndryshme, por edhe pasurimit me tabela
informuese dhe drejtuese për vizitorët. Një ndër ndikimet pozitive dhe impaktet pozitive ka qenë edhe pjesa e aktiviteteve kulturore. A ka një plan projekt për gjatë sezonit të vjeshtës për të vazhduar ndonjë event me qëllim, le të themi, thithjen e sa më shumë vizitorëve në këtë rast? Prej vitesh ne kemi një plan të tillë, edhe vjeshta, pa tjetër që ka në plan për realizimin nga fundi i muajt tetor ose fillimi i muajt nëntor, për të realizuar në parkun arkeologjik dhe për të spostuar pastaj në qendrat administrative Antigone, pra në qendrën kulturore Antigone, një aktivitet të mirëfillt historik, arkeologjik dhe folklorik. Pra, ky do të jetë si një përmbyllje për të thënë ato që gjatë vitit 2022 janë realizuar. Teksa sezoni veror është mbyllur natyrisht që turizmi shpresohet të vijojë edhe në këto ditë vjeshta, kjo duke ju referuar edhe turizmit rural, i cili gjithnjë më shumë po zhvillohet në krainën e lungjërisë, dhe natyrisht sitet arkeologjike dhe historike janë ato të cilat do të vijojnë të presin vizitorëve nga sa të huaj. Dhe këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë me Ruta Kofshin.